Salate verdi, spaghetti bolognese e le filetto vici che sgorgi. Thank you.
prese, carcalista dedi për perime, e vë trof në zgarë. Bregu.
Përshëndetje, sot nga restoranti Verdi, për ju dhe të pregadisim fileto viqi në zgarë me perimen. Tani për ju do pregatisim Verdi salatën, e cila përbën 3 lloj salatë dhe 3 lloj djathrash. Kësaj rrave dhe të pregatisim ram steak në zgarë.
Kësaj radhe kemi para juve mënyrën se si e përgatisim sallatën Cezar dhe file pulen e